Dje, kryepuçisti Edvin Kristaqerama u kthyet tek vendi i krimit. Ai që thiri, organizoi dhe realizoi dhunën ekstreme 21 janarit kundër rendit kushtetus. Dje u kthye përsëri tek vendi i krimit. Edvin Kristaqerama, kryebashkiaku i tretë më i korruptuar i botës, i kthyer dje tek vendi i krimit, ishte i vetmuari i madh. Qytetarët e Tiranës edhe një herë e lanë vetëm kryepuçistin. Qytetarët e abandonuan atë që organizoi dhunën e pashembull të 21 janarit. Qytetarët e Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë e abandonuan atë që sulmoi me bomba Molotov më 21 janar institucionet demokratike dhe legjitime.